Mirëmbrëma, jemi në Spotlight dhe java në fakt nisi me protestat e studentëve të cilat ishin paralajmëruar menjëherë me marrjen e vendimit që universitetet nuk do të hapen në fillim të nëntorit, por do të zhvillohen online. Kjo me sa duket i ka acaruar studentët, ata të cilit ishin përgatitur për të filluar vitin e tyre akademik dhe sot ata kanë dalë përpara Ministrisë së Arsimit për të protestuar. Do të flasim për këtë sonte, ndërkohë që do të flasim gjithashtu edhe në lidhje me rastet e shtuara të Covidit. Dhe natyrisht këto rastet e shtuara të Covidit që raportohen zyrtarisht në fakt kanë filluar të shtojnë frikën të njerëzit nëse do të ngujohemi edhe njëherë apo nuk do të ngujohemi edhe njëherë. Janë këto dy çështje që do të flasim sonte me Skënder Brataj, drejtori i urgjencës kombëtare. Mirëmbrëma, mirëseerdhët zoti Brataj në Spotlight. Është me ne gjithashtu Enida Bozheku, pedagoge në Fakultetin Juridik. Mirëmbrëma, mirëseerdhë Enida sonte në Spotlight, Adrian Vathaj, student i Fakultetit të Drejtësisë dhe sot keni qenë një nga protagonistët e protestës. Mirëmbrëma, mirëseerdhët Adrian në studio. Është me ne gjithashtu edhe Ilir Ali Mehmeti, zëvendës dekani i Fakultetit Mjekësisë. Mirëmbrëma, mirëseerdhët zoti Ali Mehmeti. Ndërkohë që në lidhje Skype do të kemi një 10 minutë të parë edhe Anila Sheu, drejtoreshe e qytetit Studenti, e cila do të jetë pas pak me ne në lidhje dhe gjithashtu edhe Taulant Mukën në lidhje Skype epidemiolog. Mirëmbrëma të dyve, mirë se erdhët në Spotlight sonte. Mirëmbrëma, falem. Mirëmbrëma, falem derit. Për para se ta fillojmë këtë bisedë, ndjekim një material të përgatitur për protestën e studentëve dhe kthehemi këtu. Ndonë se data 2 nëntor do duhet i gjente një... Letë, për mua unë nuk kisha vëmëndin atë kohë, isha e shpërqëndruar, nuk mundesha dot asë të gjoja dhe asë gjë. I vetë mi ledzim që bëja ishte vetë. Kam bërë pagesë për qera dhe isha përgatitur për vit akademik në auditor, sepse gjithmonë është artikuluar fakti që do kemi mësim të alternuar dhe nuk është thënë asë njëherë që mund kemi mësim online. Ministri i Arsimit Evis Kushi tha se ky vendim nuk ishte as pak i lehtë, por i imponuar nga situata. Vendimi i komitetit të ekspertëve që të paktën për muajin e parë mësimi të zhvillohet në distancë nuk është as pak i lehtë, por është i imponuar nga dinamika e pandemisë në mënyrë që të parandalohet përhapja e mëtejshme e koronavirus. Sipas Komitetit Teknik të Ekspertëve të Shqipërisë, mësimi të paktën një muaj do të mbahet pa prezencë fizike të studentëve dhe më pas do të merren vendime të tjera në varësi të situatës epidemiologjike në vend. Të cilët protestuan sot apo jo dhe ke qenë aktiv gjatë ditës sot në aty që protestuan sot pra pa ju kërkoj pak ngjesh për zërin sepse ke bërtitur shumë atje dhe je ngjirur natyrisht ata që nuk janë mësuar të flasin publikisht edhe nuk din ta përdorin mirë zërin, kështu që dhe ngjiren. Megjithatë ti je student i Fakultetit Ekonomik, Fakultetit të Drejtësisë, i cilit vit? Këtë vit, do futem në vitin e parë master. A këtë vit e kishe vitin e parë? Kam mbaruar bachelorin dhe kam aplikuar për master. E vitin e parë për master, okej. Gjë që datë për master. Ti nga je me origjinë? Unë jetoj në Lezhë, banoj në Lezhë. Ti jeton dhe banon në Lezhë. Ndërkohë në Tiranë, si e ke ndjekur? Ke qenë në konvikt, ke qenë me qera? Kemi qenë në apartamente me qera. Dhe pikërisht, edhe kjo ishte një ndër arsye që revoltoi studentët, sepse ky vendim erdhi pa një plan më përpara, që nuk mund thuash ti para 2-3 ditë para se filloi vitin universitar, thuash që tani do vazhdojmë online. Sepse ne si student kemi marrë gjithë masat që qëndrojmë në Tiranë, qëndrojmë afër fakultetit. Dhe kjo nuk bën logjikë. Don ti tashmë ke bërë një kontratë qeraje. Kemi paguar qera. Ëh. Është problemi. Dhe shumica studentëve kanë paguar konvikte deri në 6 muaj, 3 deri në 6 muaj pagesë, e cila okay, do vijë për muajt në vijim. Kush na garanton ne se çfarë do bëhet muajin e vijim? Kjo ishte ajo që ne realisht na revoltoi, sepse duhet kishte okay, mësimi online. Dakor, po duhet kishte një plan të mirë menduar, një plan pune të mirë menduar që më përpara nga institucionet përkatëse, nga Ministria e Arsimit apo Ministria e Shëndetësisë. Jo me një vendim 2 ditë para, 3 ditë para se filloi fakulteti tani do bëjmë online. Kjo nuk. Do shqetësimi juaj kryesor është ajo qeraja e paguar, domethënë e kontraktuar tashmë. Shikoj, qeraja hyn tek shqetësimet tona, por edhe mësimi online ne e pam edhe nga viti i kaluar sepse nuk ishte fare efektiv, realisht. Ishte thjesht një, si themi, një fasadë, po bëjmë sikur po bëjmë mësim.
ndërkohë që nuk bëj, jo interneti, jo gjitha kushtet infrastruktura në Shqipëri di. Tani këto nuk kanë menduar fare sepse në ka student në përrethe, ka student që s'kan internet, ka student që s'kan mundësi ekonomike e tjerë e tjerë. Këto duhet ishin të mirë menduar që më përpara dhe të ofrojë një zgjidhje optimale për gjithë, jo. Cila do të ishte zgjidhja optimale sipas teje? Zgjidhja optimale sipas meje do ishte që seminaret në rradh parë bëheshin nëpër klasa, sepse kjo do ishte edhe në formë kërkesë llogarie për studentët që të ishin sa më të përgatitur dhe sa më të përkushtuar tek shkolla. Pse? Sepse ne tani vetëm në Shqipëri ndodh që arsimi është halka fundit i cili i jepet rëndësi. Gjithë botën arsimi është halka kryesore dhe duhet të japësh rëndësinë më kryesore. Shqipëri gjithmonë është e fundit që mendohet. Kjo nuk duhet ashtu sepse në momentin që s'kemi një arsim mirë, nuk mund të kemi ekonomist mirë, s'mund të. Absolutisht arsimi është shumë i rëndësishëm, po në këtë rast edhe shëndeti është i rëndësishëm. Tjetër. Do të thoshte zoti Brataj për shembull. Atjetër, edhe shëndeti është shumë i rëndësishëm, por që po ta shohim, pandemia nuk ka ardhur duke u rritur, nuk u rrit dje për sot. Ka ardhur që nga shtatori ka ardhur duke u rritur numrat dhe kjo po shihet që po shkon gradualisht në rritje. Doni ju e kishit këtë frikë që do mbylli? Po realisht një pjesë e jona e mendonim. Unë mendoj akoma se mund të shkojmë edhe deri në mbylljet e vendit, sepse po shikohet dhe po ta shikosh Shqipëria gjithmonë ka marrë shembull nga Italia, sidomos tani pandemisë. Dhe po ta shikosh Italia po mbyllet gradualisht mendoj që edhe ne do mbyllemi, por që duhet ishte e paralajmëruar, jo kështu bum për gjithë, sepse nuk na bënte logjik. Pse me kaq vonë zoti Brataj u dha ky njoftim për mbylljen e nga se në fakt kjo është bërë nga komiteti teknik apo jo? Do vendimi është marrë andej. Vendimi nuk është se merret sot me nesër, kuptohet që bëhet një problem, çdo problem në këtë moment, çdo fushë e jetës është problem. Sado pak ta pengosh ekonominë, gjendjen sociale, studentët, bizneset, të gjitha janë problem. Nuk ka gjë që po ta prekësh mos të hysh në interesat e vet. Problemi i marrjes e një vendimi kuptohet që ndiqet, monitorohet. Po të marrim tetorin, se ne e dinim që tetori do të ishte demonstrim i asaj që ndodhi në shtator. Një muaj mbas pritet gjithmonë pasojat e çfarë ka ndodhur, çfarë dëmi është bërë një muaj përpara. Se ishim të qetë në verë, sepse thonim që gusht shtator, deri nga fundi i gushtit u rritën shifrat, pastaj gushti pati një stacionament, një qëndrim dhe në shtator pothuajse zbritën. Po ishte efekti i verës me shkaqet kundër virusit dhe pronesh. Dhe ne dinim që do paka shumë këto ju si thua, duke i monitoruar, ju i parashikonit. Pra ju parashikonit që tetori do të ishte një muaj i vështirë. Fiziologjike që do të rriteshin numrat me hapjen e shkollave, me grumbullimin e njerëzve, me uljen temperaturave, me mbylljen e ambienteve, janë të gjitha gjëra që dihet dhe aq më keq hyrja dhe nga pushimet, sidomos e Tiranës, se Tirana ishte me pushime në Shqipëri këtë vit. Qartë. Ose gjithë Shqipëria. Ndërkohë ishte marrë një vendim që universitetet do fillonin në 2 nëntor. Pra, pikërisht për shkak të kësaja, për t'i përgatitur ambientet dhe për t'u parandaluar, le të themi, një shpërthim epidemie, u vendos 2 nëntori. Pa pritur e paguajtur ditën e premte në Mosgaboj apo jo. Të premten u mor vendimi dhe u njoftua ky vendim për studentët që mos hajteni kot në universitet se universitetet janë mbyllura. Tani, së punëshmëria nuk shë programuar. Qartë, po, shofim një tetorin, këshim 150 raste. Kur shifra kalon 300 raste, nuk mund dhe në këtë periudhë monitoruan shumë shtete, midis të cilave Shtetet Bashkuara, që fillon të hapin shkollat, dhe burimi i infeksionit do bën konviktet, dhe shkollat dhe aulat. Pavarësisht se dhe aty filloi të bëj online në ato zona, por shpostimi, dhe Shqipëria ka një karakteristik akoma më ndryshe nga gjithë qytetet e tjera. Pothuajse universitetet janë të përqendruara në Tiranë, dhe të cilësh 30.000 veta, 20-30.000 student. Në ti grumbullosh në një vend të paprcaktuar 130.000 janë. Ti 130.000 janë gjithë Shqipërinë. Në gjithë Shqipërinë, po. Po flasim për Tiranën, se Tirana është vatra më e nxehtë, janë 35% e vatrave të infeksionit në Tiranë. Duke pas parasysh që po të shohim dhe përqindjen e të infektuarve, unë dua të flasë si janë shifrat, janë mosha të reja, sepse janë të paprekshëm nga sëmundja, po janë burimi i shpërndarjes infeksionit më të madh, mos të harrojmë. Dhe gjitha këto quhen në një 321 raste sot. Nuk mund të bësh eksperimentet të tjera, sepse hapja shkollave qoi në rritje. Dhe nga mezi i shtatorit që filloi shkolla deri në mesin e tetorit, shifrat fillojnë të rriten më të madhe nga sa shpritej. Ju këto monitorime ju parathonin diçka.
Ajo që po pyes është përse në minutë të fundit ju komunikua studentëve, ndërkohë që këta kishin bërë përgatitjet, kanë paguar për qerate e shtëpive ku do të rrinë në Tiranë, kanë paguar dhomat e konviktit në qytetin studenti, kanë bërë pagesat e tarifave që duhet bëjnë në shkollë e tjere tjere. Pra, njësër shpenzimës që studentët i kanë bërë ndërkohë, dhe në një moment fundit, kur ata janë duke paketuar plaçkat për të ardhur në Tiranë, ju i thoni stop, mos hajdeni. Pse pikërisht në moment të fundit, kjo është... Atere, edhe data e fillimit shkollës u spostua se nuk është nëndori, zakonisht të teritori, fillimit të... Po, kjo u bë... Për këtë arsye. U bë që herët. U bë për këtë arsye. E para, e dyta, shumë nga të shpenzime që janë konvikte dhe institucionë shtetërore, le të kthejnë studentve, s'kam pse të të marrin lekë studentve, nuk po diskutojmë atë. Por, tu diskutojmë kush janë prioritetet. Prioriteti është Tirana, po bëhet një vatë shumë e nxehtë, dhe është një, më shumë se 1/3 e Shqipërisë. Pra, çfarë do të vëmë për para? Do të vëmë shëndetin e njerëzve, shkollimin normal që është një... Dhe kjo është bërë për një muaj, të shofim tani se... Bas masave që u morë me hapjen e shkollës, distancim fizik, vendosja me ligje, mbajtjes maskave në ambiente jashme, si do të jetë përgjigja mbas atyre 3-4 javëve që zakonisht është monitorimi më i mirë, të shohim si do të shkojë gjendja. Nuk u vendos që u mbyll shkolla dhe nuk do të diskutohet më. E njëjta gjë u diskutoi edhe me shkollat fillore të mesme. Në qoftë se do të ketë të infektuar, do të mbyllen për 2 javë, 3 javë, do të rihapen dhe kështu po bëhet. Kështu që është një proces dinamik që nuk varet ose nuk mund ta parashikosh 100% se si do të ndodhi. Ali Mehmeti, ju i kishit marrë masat në shkollën tuaj për fillimin e në fakultetin tuaj për fillimin e vitit të ri akademik? Masat patjetër që ishin marrë, kishim gati një muaj që punonim këtë drejtim. Cilat janë, po ta marrim në vijat përgjithshme masat e marra për këtë? Fakultetin në kontekstin e Covidit, është çik i vështirë, nuk mund ta krahasosh lehtë me fakultetet e tjera. Dhe ndoshta dhe ne kemi pas akoma më shumë interes dhe më shumë fokus për të fokusu. E para është brënda në qësu të, aty ku mblidhen studentët. Pra, dhe jo vetëm brënda në qësu të, por zore e di fare mirë, është brënda zonës e karantinës e Covid-1-shit, aty ku do shkonin mira student për të paraqet. Dhe nuk është problemi tani vetëm për studentët, apo për ata kujtja për hapi në shtëpi, por diskutimi është edhe tek pacientët, se këta bëjnë dhe praktika klinike. Pra, kemi shumë më tepër problematika se sa thjesht kaq. Dhe ndoshta edhe për këtë arsye, dhe duke qenë se është dhe fusha jonë, kemi pas shumë më tepër vëmendje ke kjo. Masat ishin thjeshta në vetvete, uli ekspozimi përmes reduktimit të grupeve, përmes reduktimit të kohës së seminareve, praktikave laboratorëve dhe spostimin e leksioneve online në ditë caktuara. Kjo e bënd të ekspozimin in loco të reduktoj me 75%, që është më pak se kajsh së taj djeta qojmë në zero. Dhe kjo ishte në varsit të qfar kishim në dispozita dhe informacionet deri në këtë moment. Por, një eksperiment që mund të shohim, në fakt mjekësia i hapi praktikat që me 25 gusht po t'i ledzoni, pavarësisht se ishte numër shumë i reduktuar se sa ky që pritej sot, dhe patëm dhe sezon e provimeve. Nuk kemi asnjë të infektuar të vetëm tek ne, kështu që le të themi që ndoshta tek ne masat u morën dhe u ruajnë. Domethënë ja për juve të paktën ky vendimi i 2 nëntorit, patëm fakultete të tjera që e din fare mirë dhe doktori me siguri ka informacion që u kthyen në zona risku dhe pati goxha infektime ndërmjet dhe studentëve dhe stafit akademik. Pra, tek ne ka një kujdes më shumë dhe një vëmendje shumë më të madhe. Por jo detyrimisht fakultetet e tjera që janë jashtë linjës shëndetësore, i kanë parasysh dot gjitha. E kuptoj këtë, po domethënë, ka një gjë që nga momenti që u mor vendimi për të shtyr hapja universitetit në fillim të nëntorit, u mor pikërisht për të marrë këto masa apo jo, që studentët kur të vinin mos ishin në ato lloj lirie, po themi që kanë qenë në vitet e tjera, por nën masa të Covidit. Kjo ishte. Në të drejtën, ne nuk nisim vetëm nga dënatona, ne nisim nga përmasat e frikshme që mori Europa. Mori gjithë bota, se pritej vala e dytë e vjeshtës që do të vinte, po jo me këto shifra që filloi Spanja dhe Italia dhe Anglia dhe edhe shtetet e tjera europiane, po të shofësh pasaj edhe Brazili, Irani, apo vetë shtetet e bashkuara, që janë vajtën gati 9.600.000 të infektuar në këto moment. Dhe si do që është përmirësuar, si mund të është trajtimi
apo është ulur vdekshmëria. Prapë është një përqindje e atyre personave. Sa më të infektuar dhe të smurë të kesh, aq më të humbje jetë do të kesh. Pra është në proporcion të drejtë. Pra ne i dalim të keqes përpara se si jemi më të zot nga të tjerët. Po të tjerët ai mbyllën gjitha. Pra ju thoni Italia ishte gati. Ta mbyllim për të qenë të sigurt. Jo për që nuk do të kemi atë shpërthim. Numrat janë shqetësues, jo për qëndësi. Dakor, numrat janë shqetësues, po sapo e tha doktori që në fakultetin e mjekësisë janë marrë këto masa. Ndoshta universitetet, do fakultetet e tjera nuk janë. Unë sot kisha provimin me studentët e vitit parë të fakultetit mjekësisë që bën provimin praktik. I bëm leksione teorike, i bëm gjatë verës, që nuk patëm në një vështirësi. Erdhën sot, kemi mbëndytur 6 orë, kuptohet, një provim që e bën 2 orë, e bën 6 orë, ju përshtatëm pushteve. Po, nuk është e përshtatshme për gjithë, mund të kuptoj vitin e partë, të dytë, deri tek i treti, viti 4 dhe i 5 i mjekësisë, normal që duhet jetë prezent në repart, duhet jetë prezent në praktikat. Sepse janë në praktikat. Po dhe praktikat janë reduktuar në maksimum sot, ku do shkojnë në këto studentë? Sepse dhe shërbimet e tjera janë dedikuar dhe së mundë shmëris tjetër që trajtohet, sepse dhe së mundë shmëria tjetër, nuk është e u zhduk. Nuk është Covid-i, dakord, po vdise dhe për të tjera së mundje. Kështu që është shumë ndërlikuar dhe nuk mund të bësh aventur, ta qosh numrin e të smurve te i kapaciteteve për të provuar. Ndërkohë, do të ja fjallën Bozhegu, po duhet të lidhem pak me Anila Sheun, drejtoreshën e qytetit studenti. Ju ishit të gatshëm për t'i pritur studentët, Anila? Konviktet ishin të gatshme? Ne i kishim realizuar gjitha detyrat tona, gjitha konviktet gjatë periudhës verës, akomoduan dikute gjysma e kapacitetit tyre, kryuam, bëm dezinfektimet, gjitha protokollet e duhura, dhe deri ditën kur doli vendimi, ne kishim të regjistruar në konvikte rreth 3900 student. Që është një kapacitet i plot. Kapacitet i plot, pra, jo me gjysmë kapaciteti. Jo. Të regjistruar kishim 3900, të akomoduar kishim diku rreth 3280 student. Do të thonë jo të gjithë studentët i kishim të ardhur në Tiranë. E kuptoj. Ndërkohë që ishte, do të thonë konviktet ishin me kapacitetin e tyre të plot. A është kjo brenda kushteve të normale të një regjimi pandemie? Kapacitetet e dhomave janë rreth 2 deri në 3 student. Ne nuk e kemi respektuar këtë lloj kapaciteti. Ku ka patur dhoma që mund pranonin 3 student, ne nuk e kemi përfshirë të tretin, vetëm nëse ato ishin brenda nukleit familjar. Studentët që vinë dhe që regjistrohen, zakonisht regjistrohen me grupin e tyre shoqëror, me motrën, me kushërirat e para, me kushërirat e dyta, me shoqjet e ngushta. Në raste shumë të ralla, janë studentë të cilët vinë vetëm dhe ne duke parë përkatësia. Dhe mund të akomodohen në dhoma pa u njohur me njëri tjetrin? Mund t'i akomodojmë pa, dhe socializojmë pastaj me njëri tjetrin. Po janë në numër shumë të vogël, se sa këto studentë që vinë dhe regjistrojmë bashkë, duke e cilë dhomën në të njëtën ditë bashkë. Ndërkohë, ju thatë që studentët e kam bërë pagesën në lidhje me konviktet. Qëfar ndovë tani që ata nuk do t'jenë aty sepse janë detyruar të kthehen mbrapsht? T'ju them disa shifra. Vetëm 5% e studentëve realizojnë pagesë të plotë, që do të thotë që ndryshmëria e një viti akademik, 10 muaj. 20% e tyre bëjnë një pagesë 3-5 muaj. 75% e studentëve preferojnë, dhe ne ja kemi lehtësuar këtu e disa vite, bëjnë pagesa mujore, tarifën mujore. Pra, dhe e bëjnë para pagim, pra për nëntorin, paguaj në fillim të nëntorit, apo paguaj në fund? E bëjnë nga data 1 deri në data 5 të çdo muaj. Dhe për ne është shumë e thjeshtë pagesat e nëntorit, ti mbartim në 10 orë. Ose, kur student preferon që këtë pagese do të këthyre mbrapë, sepse do të bëjnë një zgjedhje tjetër, dhe nuk do të zgjedhje më qytetit, studentin mjafton me një kërkes,
dhe pagesa i kthehet në llogarinë e tyre bankare. Pra, janë dy alternativa, ose e shtyni për muajin dhjetor në rast se do të hapen fakultetet, universiteti do të hapet në dhjetor, ose ata ju rimbursohet kjo pagesë, pra ju kthehet mbrapsht. Kjo është ajo çfarë keni marrë ju vendim në lidhje me këtë çështje. Besoj kolegët e tu konviktor janë më të qetë se sa ju të tjerët, të cilët keni gjetur shtëpi me qira në Tiranë dhe keni vendosur të jetoni në shtëpi me qira. Kërish, sepse është privat, dhe privati, pasaj do meremi ne personalisht me privatin, sepse shteti thotë është privat dhe është gjedhja jote. Pasaj, kjo ishte ajo që ne janë shumë gjëra që në revoltojnë, nuk është vetëm konvikti, apo sepse mbi gjitha nuk është i rëndësishëm vetëm leku, është goxha pjesë e rëndësishme i edhe sot, absolutisht, por që nuk është vetëm leku, është edhe shkolla, çfarë do bëhet, janë shumë degë, siç tha profesori, dega e mjekësisë apo infirmeria e tjerë, që nuk bëjnë dot pa praktikë ose nuk bëjnë dot pa qenë në salla, siç po lexoj aty, thotë nuk duam operacionin online të ardhmen, si do funksionoj, po bëjnë dy vite thuajse që po vazhdohet online, që nga viti i kaluar edhe tani përsëri online, dhe është kush është student dhe kush është profesor, është dinë se... E kuptojnë që kjo është e vështirë, Jonida, apo jo? Në fakt, personalisht, kam një mendim edhe bashkërendus edhe kundrështus, që do të thotë, bashkërendus përsa i përkesh shëndeti është piramida, është maja, dhe është bitë gjitha, e mira e gjithve ne. Por, edhe arsimi në kushtet pandemike, nuk është mund të alëm bazdore. Pse? Sepse djali e nisi mirë, kur tha, apo dhe tabela, të ardhmen, janë profesionistës të ardhmes. Kjo është një situatë e zakonshme pa përbalur. Por, kur vim ke online në këtë situatë, të njoftosh studentin, por dhe stafin pedagogik, se marë vëdhe vete në pozicion, dhe ti thua, që shikni ju, se ditën e hënë, nuk do vini në auditor, nuk do përbaleni me situatën për të njohur njerë, kush jemi, si jemi, qa do bëjmë, qa s'do bëjmë, po do filoni online, kuptohet që nuk është e përqyshme rrath par nga ana e raportit shtet-qytetar, rrath par, flasim në principin e një përgjegjshmërie reciproke. Iku kjo. E dyta, për mua nuk ka patur asë një bashkërendim përsa i përket Ministrisë Arsimit, rektorve dhe dekanve të universiteteve dhe fakulteteve, përsa i përket viteve të para, mua më shqetëson më shumë vitet e para që fillojnë universitetet, më shumë se ata që e morë jam në thonjë, za ma kalon i termin, jam morën dorën online-in. Flasë kryesisht për lëndët shoqërore, mjekësia për mua është një kapitull shumë i vështirë dhe më i ndërlikuar. Vitet e para do përbalin me një situatë në cilën nuk njohin pedagogët, nuk njohin shkollën, nuk din ku është shkolla, dhe do t'i thonë tani online si. Disa fakultete, ose më saktë universitete private, me iniciativën e menaxhimit të tyre, dhe është për t'u respektuar, kanë bërë grupe të vogla pune për t'i mësuar këta student si do të qasën me programet online, por jo të gjithë universitetet në rang Shqipërie, dhe po marë gjithë Republikën e Shqipërisë, ka të njëjtën qasjen ndaj online-it. Ka shumë universitete, dhe këtu flas për eksperiencë direkte, të cilat nuk janë të pajisura në mënyrë uniforme, të matshme, të verifikueshme, se si pedagogu bën mësimin, dhe se si studenti i përgjigjet pedagogut. Pra, kam përshtypjen që ka patur një nxitim shumë të madh nga ana e komisionit, të paktën në pjesën në cilën t'i ndanin me kategori. Nga marsi, kjo është. Nga marsi deri në korrik apo deri në qershor, kur ka qenë sezon viti i kaluar, nuk është fituar kjo përvojë, nuk është arritur. Jo, përvoja është fituar, por problemi është ky që viti nuk është një përvojë e lëkundshme. E thash, jo të gjithë universitetet arritën ta masin në të njëjtën mënyrë. Dhe ajo që është shqetësuese më shumë është që edhe pjesa e infrastrukturës e teknologjisë nuk e kanë të gjithë studentët mundësinë. Ne pedagogët të gjithë, pak edhe kolegët e mi, hasëm vështirësi, sepse shumë student gjenin dhe justifikimin, se nuk janë edhe këta shqiptar, gjenin justifikimin dhe thoshin s'kam internet dhe nuk futem dot në mësim. Ama, kur erdhi problemi i provimeve, llogarina kërkonin ne të parëve, ne pedagogëve. Ne si kërkonim do të këtyre se kishin justifikimin COVID, pra dakord shëndeti, absolutisht shëndetin primari, por duhet jemi dhe një që kujdesëm se qarë përndo dhe me studentët. Për te kësaj, dhe një më falë, një unë ju kam dikur gjatë gjithë periudës, se ishte në një lojë mënyre zëri i ndërmjet qeverisë, ekspertve dhe në qytetarve. Ju keni thënë, e thatë dhe tani, në të cilën pranë vjeshta, do të nësjeli një shtim të rasteve.
Më falni, por atëherë ky shtimi rasteve nuk mund t'i paraprgatiste me urdhër në bashkëndim me Ministrinë e Arsimit të gjitha universitetet të paraprgatiten për kalimin online me urdhër, se ne shqiptar jemi, kemi nevojë çik për urdhër. Ja u bë këtë pyetje sepse shif ku jemi sot, për të aspektet ekonomik që mbas do ta rimar pak nga ana juridike këtë. Shiko, ju kjo nuk është norma që ne po propozojmë që mësimi do të shndrohet tani online. Jo, e kuptuam këtë, këtu është pandemia. Po pra, këtu është fatkeqësia natyrore që është unike në gjithë botën. Po, po ju i keni parashikuar disa situata që sot po ju dalin, atë njeriu kur parashikon dhe ka disa indikator, të cilët tregojnë se ku do të shkojmë. Këto indikator lëvizin, që nga infektimi, që nga transmetimi, që nga numri të smurë dhe kështu me radhë, dhe mbi të gjitha ka dhe një indikator që tregon sa hynin, sa dalin në spital. Dhe çfarë është shifra që të ngelet, është negative, pozitive apo e ulët? Ti mund të menaxhosh. Të themi që hyn 50 të sëmur, dalin 30 apo dalin 60, aty është shifra. Po të marrësh një mesatare të këtyre shifrave, po të dali 10 mesatarin ditë, pavarësisht se një ditë kam shumë, një ditë kam pak, i bie që 550 vende që ke llogaritë për Covidin me 10 në 55 ditë ti plotësosh. Atëherë ti do të mendosh për muajin e tretë se si do të veprosh. Në dy mënyra, o do të hapësh strukturë tjetër, o do të mbushësh të ulshat numrin e 10. Po kjo është teknike, pyetja ime është lidhet pjesa, që lidhet me prevenimin që bëni juve. Në këtë rast, brenda këtij prevenimi, nuk mund të jepi jam edhe vetë pedagog që jap mësim, që jam në mënyrë dhe jam vënë në dispozicion në çdo orar, me çdo mjet, me çdo mënyrë dhe nuk e di tani ndofta studentët. Jo, pyetja ime ishte e Bozhekut ishte interesante, domethënë sepse është sigurisht e kjo. Ore, duke ditur që mund të ndodhi kjo gjë, atëre i thuhet universiteteve, ndodh s'ndodh, ju me urdhër duhet merrni këto masa që t'jeni përgatitur edhe për mbylljen. Kjo pse s'ka ndodhur, po thot. Tani atë se bëj asun si ekspert, as ne si komitet. Atë e bëjnë të gjitha institucionet, ministrit ndërmjet tyre, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur midis institucioneve dhe unë sot kam pasur komunikimin me Ministrinë e Arsimit dhe në fakt edhe ata janë gjetur të papërgatitur nga ky urdhër që keni dhënë juve, të paktën këtë më shprehën, janë gjetur të papërgatitur nga. Jo, se gjetën të papërgatitur, nga që janë kaq të sigurt, ndërkohë që zotrin ju çfarë mendoni për ata që kaq të paditur nuk mund të jetë. Atëherë është kjo, kemi një keq menaxhim për sa i përket strukturave hierarkike, më fani se po përdor këtë term, ndoshta pak të egzageruar, se zua ta them fare popullor që, për ta thënë siç duhet, në të cilën le të themi që institucionet tona nuk komunikojnë me njëra tjetrën dhe sot kostot i paguajnë studentët. Nuk e dim as unë as ju. Ne dim që na vijnë kërkesa nga çdo institucion. Ju bëni punën. Për shembull, vinte nga teatrot, vinte nga pishinat, vinte nga aktivitetet sportive, vinte nga eventet, nga këngëtar, nga gjithë vinte të gjitha kërkesat më dhe thuhet në këtë periudhë. Kërkojmë të hapen, do me thënë, argumentojmë, kuptohet, që nga ana profesionale, nga ana ekonomike, nga ana, nga të gjitha, dhe merë në shqyrtim të gjithë. Dakord, po më thani se jo u them, por këtu bëjmë, kemi të bëjmë me dy gjëra të cila, ose më sakt me dy principe kushtetuese. Këtu kemi të bëjmë me shëndetin dhe arsimin në rang kushtetues. Këtu nuk mund të themi ta krahasojmë arsimin e mira të rinde me kërkesën e një këngëtari apo një panairi apo një manifestim apo nuk mendoj që është e njëjta gjë. Drejta e punës është gjithashtu kushtetuese. Kushtetuese, po. Edhe ai këngëtari e ka punë. Ne pak a shumë, domethënë që jemi edhe mjekësia dhe juridikë. Diku në këtë pjesë ka disa të drejta që janë që prevalojnë mbi të tjera. Dhe prevalojnë mbi të tjera. Në këtë rast të dyja. Ta dëgjoj pak dhe Taulantin Mukën. Përshëndetje Taulant. Përshëndetje Elban. Nëse më ndërhyj sepse po dëgjojmë me kujdes. Patjetër. Në radhë parë duhet të kujtojmë që plagjaturë kemi arsimin, plagjaturë kemi shëndetësinë, plagjaturë do kemi dhe menaxhimin e Covidit. Po pse plagjaturë? Sigurisht që hapat që ndërmerren në Shqipëri janë kopje e hapave që marrin shtetet e tjera, pa e parë mirë situatën se çfarë ndodh në territor dhe pa patur një plan afatgjatë menaxhimit situatës. E dëgjova që u fol për atë. Zoti Taulant, Zoti Brat ai tha që ne monitorojmë situatën këtu, por natyrisht ne e korelojmë këtë situatë këtu edhe me atë se çfarë ndodh në Europë, edhe me atë se çfarë ndodh në botë. Dhe mundohemi që të bëjmë maksimumin për të dalë gjërave para, nëse ju citova sakt. Në Europë ka shumë bitë ndryshëm dhe luhet edhe politikisht dhe ekonomikisht. Mos kujtojmë se kjo që po ndodh sot është vetëm një lojë
që bazohet në shkencë, bazohet edhe në gjithë, është një luftë edhe ekonomiko-politike midis vendeve dhe mos themi kaq të, domthon, të mbyllim sy dhe të mendojmë që çdo gjë që bëhet është për shkak të shëndetit. Dhe Shqipëria duhet mendoj menaxhimin e situatës në një këndvështrim afatgjatë që ndihmon jo vetëm shëndetin, po edhe ekonominë të ardhmes. Atë vetë do flasim Taulant, Taulant, të lutem. Të lutem, më qëndro pak. Do flasim pak më vonë edhe për këtë aspekt që përmende. Ajo çfarë të thirra tani në bisedë është nëse ka një përvojë në lidhje me universitetet, në lidhje me shkollat, në lidhje me studentët, në lidhje me nxënësit aty ku ti jeton. Patjetër, ideja është e tillë, jo çdo gjë që ndodh këtu mund të ekstrapolohet në Shqipëri. Dhe unë do të flas për Shqipërinë sesa të flas për Zvicrën. Si ndodh në Zvicër aktualisht? Tani, siç e thash, çdo gjë lidhet me planet afatgjate ekonomike të një shteti dhe situatën edhe infrastrukturore që ka. Ne dim që në Shqipëri, sepse u përmend aty që ka 300 raste, faktikisht është dyfishuar dhe numri i testeve dhe pozitiviteti i testeve ka qëndruar pothuajse konstant 20% mos gaboj sot, krahasuar me verën dhe nuk gjatë verës liheshin shumë turistë të vinin në Shqipëri, ndërkohë që edhe nga zona endemike, ndërkohë që studentët nuk lejohen të arsimohen. Duhet kuptuar që të rinjt nuk përgjithsisht e kalojnë shumë lehtë Covidin. Pra nuk janë të sëmurë që edhe t'i kufizosh në çdo drejtë tyre. Duhet kujtojmë që në Shqipëri lejohet që të rinjt grumbullohen në bare, grumbullohen në kafene, por sigurisht që të kenë akses në edukim nuk është diçka që lejohet, sepse duhet kujtojmë atë që thave Enida, është jo të gjithë kanë një laptop apo një kompjuter në shtëpi apo kanë internet që mund të aksesojnë mësimin. Dhe kjo gjë nuk do të ishte një vendim i minutës fundit dhe i papërgatitur, por do të ishte menduar çdo gjë në avans. Dhe në këtë aspekt nuk e shoh shumë të qartë vizionin që ka komiteti apo qeveria, se për mendimin tim nuk ka komitet, ka vetëm qeveri në vendimarrje në menaxhimin e situatës Covid. Gara tjetër, dua t'i bëj një pyetje që besoj ka dhe interes publik, sepse ne këndvështrimin e kemi vetëm të rastet. Sa raste ka sot? 351.000. Po çfarë ndodh me vdekshmërinë totale? Për shembull, këtu në Zvicër ka 2000 vdekje nga Covid, po faktikisht vdekshmëria totale deri në momentin që ne flasim nuk arriti as pak krahasuar me vitet e tjera. Mbaj këtë pyetje. Do e bëjmë këtë krahasim në pjesën e dytë të emisionit. Taulant, qëndrojmë këtu. Dua ta falenderoj Anilën. Kalojmë publicitet dhe do kthehemi prapë bashkë.